Të jemi gati? Mirëdita, të nderuar përfaqësues të medive, tema konferences së sotme është prezantimi i masave që duhen dërmar për të mbështetur turizmi, saksisht akomodimi privat, hotelierët dhe ofruesit të shërbime hotelierike, por edhe qytetarët me qëllim të tejkalimit të vitit 2020 që shihet në mënyrë të dukshme që është viti krizës. Me vitin turistik 2021. Për këtë arsye, ftoj qeverin, trupin koordinues kombëtar dhe bankat komerciale që të punojnë urgjentisht në aktivitetet që vijojnë. Masat në pakën e tretë ekonomike duhet të vazhdojnë qartazi me rolin proaktiv në ndihmë ekonomisë dhe qytetarëve të Malit të Zi. Sektori turizmit do të përjetojë rënje më të madhe, kjo është e pashmangshme, por lidhur me këtë, ati duhet i mundsohen që të tejkalojë së paku këtë vit. Turizmi si sektor intenziv punues, por edhe sektor që kryen eksportin e padukshëm të mallrave dhe shërbimeve, do të jetë i rrezikuar posaçërisht, kështu që duhet të mundsohet të presë vitin e ardhshëm me kapacitetin e plot punues. Dihma ofruesve privat të akomodimit. Për këtë arsye, dëshiroj që të tërheqë vëmendjen lidhur me nevojën dhe të propozoj që në këtë pakot të tretë përfshihen edhe ndihma për sektorin turistik privat në segmentin e kredive me kamat të ullët apo fare pa kamat, ofruesve privat të akomodimit kuptohet atyre të regjistruar, që do të kishin për bazë rrogën mesatare mujore në Maltëzi, pra 5-6.000 euro për një familje në nivelin vjetor. Afati i kthimit të këtij kredit do ishte 5-7 vite me një vit grejs. Në këtë mënyrë shteti, por edhe bankat komerciale do të ndihmonin te kalimin e këtij viti pas strese të mëdha. Ndihma hotelierëve dhe ofruesve të shërbimeve hotelierike. Segmenti i dytë që duhet të ndihmohet janë hotelet të regjistruara dhe ofruesit tjerë të shërbimeve hotelierike, të cilëve sipas parametrave të ngjashëm do të mundsohen të vinë deri te mjetet për familjet e veta, të ardhurat që do të mungojnë këtë vit. Në këtë mënyrë, këto subjekte turistike do të prisin dhe të përgatisin sezonin e ri turistik. Hotelierët dhe ofruesit tjerë të shërbimeve hotelierike në pakun e tretë të masave duhet të informohen se do të ndihmohet në rrogat minimale edhe për muajin qershor, siç është bërë për muajin prill dhe maj 2020, por kësaj here duke ditur se numri të punësuarve është shumë më i madh se në para sezon. Gjithashtu, edhe qytetarëve tjerë, në veçanti ato që kanë punësim sezonal apo aktivitetet ekonomik, do të mund të kenë qasje në këto korona kredi, që do të ishin shprehje e masave të shtetit dhe bankave për ruajtjen e substancës ekonomike të qytetarëve të vet. Aspekti i tretë duhet të jetë hapja e kufive, sa më parë që të jetë e mundshme, por duke respektuar masat e distancës fizike. Duhet shqyrtuar hapja kufive që me një korrik, shembulli i Kroacisë ku janë të regjistruar më se 350.000 turist, flet në dobi të kësaj ide. Të nduar qytetarë dhe përfaqësues të medive, hulumtimi mbi ardhjen dhe fjetjen e turistëve që ka punuar mos stati tregon që në akomodimin privat kemi pasur 51% të turistëve, por edhe 68% të fjetëve për sezonin turistik 2019. Pra flitet mbi 9.700.000 fjetje. Për këtë arsye, edhe pse është veprimtari private, kjo përbën pjesën më të rëndësishme të ekonomisë turistike, ndërsa në disa komuna dhe veprimtarinë primare ekonomike, për të cilët citojnë shumica qytetarëve të këtyre komunave. Jemi dëshmitar se situata me virusin po ndërlikohet, kështu që ekonomia turistike nuk mund të ketë pritje të mëdha. Për këtë arsye apeloj që organet kompetente që brenda masave të re ekonomike të qeverisë dhe trupit koordinues kombëtar për posa akomodimit kolektiv hoteleve të përfshinë edhe ndihma për akomodimin individual. Për akomodimin individual privat merren kryesisht qytetarët e Malit të Zi që e kanë këtë si biznes familjar dhe veprimtari të vetme, prej të cilës i mbajnë familjet e veta gjatë 9 muajve tjerë kur nuk ka sezon, por gjithsesi masat ekonomike në pakën e tretë duhen të planifikohen edhe për të gjitha subjektet tjera turistike, për hotelierët, qiramarësit e plazhave, organizatorët e turneve turistike, agjensitë turistike dhe udhëheqësit turistik, si dhe për subjektet tjera veprimtarie të cilëve lidhet me ekonominë e turizmit. Ditët e fundit jemi dëshmitar që subjektet turistike
kërkojnë nga qeveria që duhet të shpëtohet sezoni turistik dhe në mënyrë të tillë që të hapen kufijt. Për këtë arsye, mbështesim apelin e tyre qeverisë duke respektuar masa shëndetësore të gjejnë mundësinë dhe të lejojnë hyrjen dhe qëndrimin pa pengesa për persona nga rajoni në mënyrë që ekonomia turistike sa është e mundur të shpëtojë sezonin turistik. Ju falenderoj dhe nëse keni pyetje, nuk keni, faleminderit.